Po, fillimisht normal, secili ekip e kishte strategjinë e ekipit kundërshtar. Na filluam, nuk filluam keq, normal, ishte rezultati pik-pik, po siç e patë edhe jo në fund treguam që kena cilësima të mëdha, angazhimi nuk mungoi si mbrojtës si sulëm, edhe arritëm në fitore të lehtë, po mendoj se ishte shumë e lehtë. Duke pas parasysh që i futëm edhe lojtarët tjerë në lojë, provuam gjithçka dhe rezultati ishte i tillë.